të lindi ideja? Fillova të bëja video skincare-i në fakt, pra për shkak të punës që bëj, thashë, ok, filloj atëherë sa kishte filluar, që të bëheshin, pra to, që sot quen influencer, atëherë akoma s'kishin një emër tamam në fakt, gjithsesi tregonin mënyrën se si përdornin produktet e kujdesit të lëkurës në përmjet këtyre videove të shkurtra që pastaj mësova që quheshin reels. Duke dashur bëj diçka për punën, prap, i them Kristës, do Krista më mëson një çik si bëhen, si Krista kishte filluar të bënte diçka. E Krista u mundua një herë, dy herë, tre herë, më tregonte ja ndërpritë këtu, po pastaj këtu, më duke shumë e komplikuar. Okay, lërë i thosha herën e parë, në dytë, mbasi herën e tretë, duhet të kenë qenë tre herë, besoj. E një ditë ashtu më dha mendja, thashë ta provoj vet. Provova vet, e bëra. Por e pash që në fakt nuk është kjo tamam gjëja që unë do doja të shihja në një video për veten time. Domethënë ai mesazhi ishte okay, si të përdorin produktet. Ku ti unë tani nuk më mbushi shumë mendjen. Dhe kështu një ditë tjetër pastaj provova një të bëja të dubloja një Z pra nga një video tjetër, ta merrja gati. Më pëlqeu aty sepse kisha mundësi të lëvizja me mimikat e mia dhe ta bëja, domethënë ta sillja zërin sipas mënyrës time. Dhe po më pëlqente shumë. Dhe kështu kom pas kohë një edhe një tjetër, shumica ishin për qef në fillim, për fan, për qeshur, ashtu i mendoja, dhe ka edhe akoma në fakt që bëjnë ndonjë, megjithëse kohët e fundit më kanë rënë rendimenti. Por pastaj lidha edhe ca mesazhe që unë dua t'jap. Mesazhe të ndryshme. Që janë? Po kryesisht kanë të bëjnë me gjërat që unë kam kaluar, kryesisht kanë të bëjnë mbase me ato që në mënyra të ndryshme mund t'ia përcjell te vajzave të mia ose fëmijëve të mi. Dhe gjej një mënyrë për t'i shprehur, sepse gjithmonë ka qenë mendoj që është shumë e thjeshtë t'i thuash se gjëra nëpërmjet humorit. Njerëzit ata që munden i brëndëstojnë më kollaj. Ata që s'munden nuk i brëndëstojnë fare dhe sigurisht që e dija e prisja këtë. Ato që nuk prisja pastaj dhe që e hasa më vonë dhe pastaj të shikoj aty se si kthej e përgjigje në rastet e këtyre mesazheve dhe komenteve që okay, në më të paktën e mundshme janë thjesht pa vend, po themi, nuk po përmend të tjerat, se në fillim më bënin shumë përshtypje. Të bënin përshtypje. Po, më bënin. Prekeshe, mërzitesha, prekesha, mërzitesha, hera herësh nxehesha, herë të tjera thosha, "Ua, po si e tha?" Pastaj thosha, "Kush është kjo? Kush është kjo njëra ose kjo?" Dhe mendova pastaj që një nga gjërat e rëndësishme ndër mesazhet, sidomos që duam t'i themi, që unë përpiqem t'i them, i drejtojmë kryesisht femrave grave, vajzave. Është pikërisht kjo, që njerëzit do thonë çfarë të duan. Kanë të thoshë, "Okay, le të shohin aty." Fillimisht i fshija, edhe i fshija. Po, që një nga një. Thash lëri aty të shikojnë, sepse në fund fundit kjo është jeta sot. Ato do flasin. Ti lëri aty, nuk kam se të bëjmë përshtypje. Ose edhe në qoftë se të bëjmë përshtypje në fillim, nuk do të bëjmë më mbrapa sepse njerëzit çfarë do të bësh, gjithsesi do thonë një gjë.